Bisedimet e sotme me Sindikatës për Arsim, Shkencë dhe Kulturë dhe Ministrisë Arsimit dhe Shkencës për pagat e punëtorëve në Arsim, përfunduan pa epilog konkret. Kryetari Sindikatës Arsimit dhe Shkencës për Kulturë, Jakim Nedelkov, pas përfundimit të takimit tha se dëshiron të jetë optimist lidhur me arritjen e një marrëveshje të pranueshme, por sipas tij ende nuk ka diçka konkrete. Përfunduan takimin. U biseduan temat për të cilat edhe mblidhemi që të diskutojmë, por nuk ka diçka më tepër. Dua të jem optimist edhe të them se do të kemi një marrëveshje sa i përket rritjes së pagave për mësim dhënësit, mirëpo sipas fjalëve të ministrit për arsim dhe shkencë. Kjo gjë nuk varet prej tij, atë sa varet nga Ministri e Financave, se sa janë të gatshëm të mbështesin rritjen e pagave. Tha Nedelkov, nisur nga fakti që të dielën përfundon afati 10 ditori këtyre bisedimeve, Nedelkov u shpreh se do të zhvillohen ende takime, mirëpo nuk dihet nëse do të arrihet marrëveshje deri të dielën. Të dielën mbaron afati dhe ne jemi të gatshëm që edhe të dielën të vim në takim nëse është nevoja. Mendimet tona dhe të ministrit janë afruar disi dhe kemi pika të përmbashkëta, mirëpo duhet pasur diçka konkrete për të dhënë detaje të tjera, u shpreh Nedelkov.